Shpallja e Sali Berishës si personun grata ka sjellë edhe reagime nga Partia Socialiste, reagimet na e sjellë Sara nga Kubi. Po një nga reagimet e para, Loneta, vjen nga Taulant Balla, i cili në faqen e tij zyrtare në Facebook shkruan se përshëndes vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Sali Berishës dhe në të njëjtën kohë citon edhe fjalët e Departamentit Amerikan të Shtetit, të cilët kanë thënë se aktet e korruptuara të ish-presidentit të Shqipërisë Sali Berisha kanë minuar demokracinë në Shqipëri, po e shpall Berishën dhe anëtarët e afërt të familjes së tij të papranueshëm për të hyrë në Shtetet Bashkuara. Pra, këto kanë qenë fjalët e Dash, të cilat i citon dhe Taulant Balla, dhe ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe një reagim tjetër nga zëvendës kryeministri Erjon Braçi, i cili në faqen e tij zyrtare në Facebook shkruan se Shtetet Bashkuara të Amerikës i kanë ndaluar hyrjen në vend familjes Berisha dhe familja e tij ndalohen për shkak të korrupsionit dhe luftës ndaj demokracisë, dhe në këtë moment ai në fakt vën në dukje edhe diçka tjetër, ku thotë se në këtë moment të vetmit që më vijnë në mendje janë Ziver Veizi, Faik Myrtaj dhe persona të tjerë të cilët janë pushkatuar, thotë, për të mbrojtur korrupsionin e familjes, 26 të vrarët nga shpërthimi i korrupsionit të familjes në Gërdes. Pra, këto kanë qenë edhe reagimet që vinë pas shpalljes së Sali Berishës si persona non grata.